Boksin profesioniste nisi në 2022-shin dhe tani në ndeshjen e 6 që është të dilën, po kërkon fitoren me të njëjtin numër. Mirë po këtë herë Nelson Hysa do të ketë përball një kundërshtar të vështirë, pasi pa vëlçor është kampion i Çekis në peshat e rënda. Për Report TV 38 vjeçari thotë se gjithsesi ndihet superior ndaj rivalit. Kena po të njëjtin stil boksimit, boksimin e largët, pra shkollën ruse të boksit që për më shumë. Komponenti bazë është shpejtësia ime të kjo peshë, sepse pesha supertron dihen më pak më ngadalë se unë të kjo peshë, besoj që shpejtësia dhe forca ime të bëjë diferencën dhe të më shpallë fitues te kjo ndeshje. Një fitore të dielën më 22 janar do ta bënte Hysën me prestigj shumë më të lartë në arenën ndërkombëtare. Kundërshtari është shumë më lart se unë i renditën në ranglistën botërore dhe do muli shumë poshtë, gjë që do të më japin mundësi që të rankohem dhe të listohem në federatat e mira të botës. Avantazhi i boksierit shqiptar është se ndeshja zhvillohet në qytetin e tij të lindjes në Shkodër, në pallatin e sportit në orën 17:00. Ishte kërkese njerëzve, familjarëve, tifozëve të Shkodrës që t'jenë atje të bëjmë një ndeshje, sepse ishte planifikuar tjetër kund kjo ndeshje dhe normalisht nuk kam si më prish as dëshirën as çefin tim që unë rikthehem në pallat sportit. A mund të na zbulosh diçka paraprakisht çfarë ke diskutuar me kundërshtarin tënd nëse ke pasur një bisedë me të? Jo, unë me kundërshtarin nuk flas, janë menaxherët që merren me kundërshtarin, po sa po të vinë doja shpjegoj që jemi në Shqipëri. 40 vjeçari çek pavelsor ka 23 ndeshje në boksin profesionist dhe renditet i 199 në ranglistën botërore, ndërsa 38 vjeçari shqiptar është i 256.